Në duhani është haram, po nuk të nxjerr nga feja. Okej, pra kjo është pyetja. Të gabosh vazhdimisht me idenë se Zoti fal. Halal apo haram? Haram, me kuptimin nuk mund të abuzosh. Jo, gabimi është njerëzor. Po të gabosh me idenë që Po pra, kjo është abuzim. haram. Gënjeshtra e bardhë për mos i lënduar dikë, halal apo haram? Halal. Halal? Po. Kushti i vetën, ma e vetën në botë. O, qa më bëri për mund, 1-0 për Hoxhën. Po, më duket se ishin 3-0. 3? Ishin 3, tani u bë 4. Mos bash. Mos bëjnë. Jo, nga post... Pra, gjithë ideja e gënjeshtës, Shto, kur e njem nga afër e do fort. gjithë ideja e gënjeshtës është mos të dëmtosh. E kuptoj. Momenti që nuk dëmton, s'ka problem. Pra me ti kuptim, thua, mos gënje, për të dëmtuar dikë, ama nëse dëmton, madje ka një fjalë profetike që thotë, amon mos u emociono. preka lese u preka. Kush gënjen në luftë thotë nuk ka gënjur. Se në luftë vëlla. Aha, Kush ka gënjur për pajtuar mes dy njerëzve nuk ka gënjur, okej. dhe kush ka gënjur bashkëshortin ose bashkëshortin nuk ka gënjur. Pa me kuptimin më mirë futi rend se sa çaj shkogën gjithë natën, pse e bone, pse s'e bone. Ke Flet vetë për bekimin e të dyja Zotit. Ai pra, ti s'ke gënjur asnjëherë në jetë. Sa i vetëm luftë me bashkëshorten ka. Po çfarë ke, mos ja merr në konsideratë se e ka nga djegja. Mos e vëmë. Okej, të bësh mirë, por ta bësh për të duk. Haram. Haram. Nuk e shpërblen Zoti atë njëri që e bën diçka për të dukur. Nuk më shpërblim. Nëse agjeron, por bësh nervoz dhe i pa drejt dhe arrogant, halal apo haram? Agjerimi vlen, ndërsa vepra është haram. Agjerimi vlen, pra pse i e bërë nervoz? Halal që agjerove? haram që- se nuk e ke Atëherë, përmirëso- ashtu siç po. Përmirëso agjerimin. Jo sjellje. Marr parasysh nga ajo që unë mendoj se kam kuptuar për sa i përket mënyrën se si një musliman duhet të jetojë, që mendoj se përullësia, modestia janë tipare të vlefshme të besuarit në islam. Halal apo haram? Të shkosh në xhami, të agjërosh, të bësh gjitha që supozohet se duhet të bësh, por ndërkohë të jetosh një jetë ekstravagante, një jetë luksi të madh, makina të shtrenjta, ora, rroba. E bukur, shumë e bukur. E rëndësishme është që ti këto gjëra të kesh fituar pastër dhe halal. Në momentin që je brenda halalit, nuk ka problem. Halal është. E rëndësishme burimi i fitimit të jetë i pastër. E kuptoj. Kushti i parë, kushti i dytë, mos të kalojnë në shpërdorim. Tani unë bëj një pyetje këtu. Tani këtu na ngecet ti neve. Po. Mos kalojnë shpërdorim, se shpërdorimi pastaj fillon është se mbase një Ta jap një makinë shembull. një 500.000 euro mund të konsiderohet shpërdorim në një realitet në cilin njerëzit për shembull kanë vështirë të nxjerrin muajin. Për shembull, unë s'ka punë me njerëzit kjo punë. Ka punë me ty. Me veten. E kuptoj, krahasimi është me Për veten. shembull, ti ke një biznes dhe je duke shumë mirë në biznesin tënd, ke me miliona. Çfarë problemi ka që ta marrësh me 500 mijë? Asnjë? A problem do të ishte të marrësh këtë, të marrësh edhe 2-3 tjera, Po thjesht do të dalësh i herë në rrugë. Po zakonisht atë që ka atë 500 ka dhe edhe një 2-3 tjerë, domethënë përgjithsisht si do të kufia asaj domethënë. E rëndësishme dëgjoj, Mirë, të ta kthej unë pyetjen një lloj Ti ta jap në një formë tjetër. Ja, Zoti them, thotë. në qoftë se ke 10 milion. Dhe mos shpërdoroni. Hani pini dhe këndoni. Jo, hani pini dhe mos shpërdoroni. Okej. E kuptoj, të shpërdorimi e mirë. Edhe pse le çik të hapur atë të shpërdorimit. Është e hapur sepse ndryshon nga njeriu në njeri. Varet çfarë quhen shpërdorim njëri varet. A është haram të dyshosh në Zot, o Hoxh, apo rruga drejt besimit të vërtet është rruga e dyshimit tek ai? Po, Është haram dyshimi? është diçka që nuk kontrollohet nga njeriu. Aha. Dyshimi vjen si mendim. Për mendimin se kontrollon atë njeriu. Mendimi se kontrollon dot njeriu, kështu që s'ka lidhje me haramin dhe halalin. Është normal, është normal. Është normal. Është normal. Është normal. Okej, shtoj edhe një term tjetër. Unë ja dash haram, shtoj edhe një normal. Është haram nëse ti gjërat e mira që bën brenda të jetuarit si një besimtar i bën vetëm nga frika e gjykimit, por jo nga dëshira jote e brendshme. Gjërat nisin nga dashuria. Pastaj vjen frika, pastaj vjen shpresa. Pra pikësynimi kryesor duhet të jetë dashuria. Okej. Pastaj duhet vi frika, po normalisht frika do se po mos ishte e frika çfarë na mban neve me kuptimin Logjika? Nuk mund na mbaj. Logjika. Jo gjithmonë.
Pse këto As frika s'na mbajnë. këta që po na rrjepin neve, çfarë po i bën pash Zotin? Asgjë si ban. Atëherë, po të besojte në Zotin se i di do dali përpara Zotit do të japë llogari. Ti mendon se do të ishte kjo sjellja e tyre? Kurrë. Po mirë, të bëj një replikë tek ajo. Thuaj që nëse s'kemi frikë ballafaqimin me Zotin, atëherë mund të bëjmë çfarë do lloj gjë. Edhe Jo, njeriu mund të ketë karakter, mund të ketë moral, mund të ketë edukat familjare që ndikon, mund të jetë rritur dhe edukuar mirë. Po unë po them se një njeri i cili beson Zot, dhe beson se i di do dalë përpara këtij Zotit, unë mendoj se ky njeri nuk mund të jetë kurrë. E kuptoj. Sepse o vlla, por çfarë do i thosh Zotit burr? Ja hodhe filanit, ja hodhe gjyqit, ja hodhe gjithë. Pa ti nuk e dot më vlla. Sa i ta di shpirtin dhe zemrën. Po Sara, pra mendoj që një njeri që ka besim në Zot është shumë më produktiv. Po sa raste kemi parë për shembull njerëzish që kanë abuzuar, kanë mëkatuar dhe në një moment të jetës tyre kanë ndryshuar. Po shqyra burr. Po pra, ti mund i bësh gjitha këto pastaj dhe pastaj të kërkosh falje. Jo, është vetëm një gjë që nuk bëhet me marrëveshje, sepse vdekja nuk dihet kur vjen. Kështu që ky njeri përderisa ju dha mundësia të pendohet, është okay. Ama që thotë njëri, unë po i bëj gjitha se pastaj të pendohem, kjo nuk funksionon. Nuk funksionon. Pse ti nuk e ke në dorë vdekjen se kur vjen. E vërtetë është kjo. Kështu që në momentin që ai pendohet, se më thonë mua për shembull, o vlla thotë po aty në xhami kush nuk vjen, por le të vinë, unë tash gjyq që vinë. Tani më mirë, mëkatar, gjinofqar, e ku dëgjon dhe vjen falet, inshallah i ditë, kjo falja do ta bëj këtë njeriu të zgjodhur çfarë po bëjmë. Për çfarë po falemi herë? Okej. O burra të heq dorë nga këto. Për ka ndodhur, mua më ka ndodhur vetë personalisht. Një person kishte një ves caktuar. Edhe filloi 5 vakte të falej, biznesmen ishte. Edhe më ka ditë thotë, "Hosh, thotë, nuk jam mirë." Tashun pse? Thotë, "Unë thotë kam filluar afërsisht 1 vit thotë që falem, mirë po thotë nuk e lej dot x gjë, ves." Thashë di si është puna vlla? Ti e do këtë gjën apo nuk e do? Tha, me të thënë drejtën, tha s'kam qejf. Po jam i tunduar, i lidhur. Mirë thash, do të jap një zgjedhje. Po tha. Thash kur të bish me ballin sejdë, thoj o Zot, ma ftof këtë gjën, ma largo. Mo vonë takoj, hamoj tash unë. Për Zotin ta më ka ftof fare tha. Domethënë kur do njëri të si dorë, pra, mund të ketë një moment reflektim, për ati ishte kjo pyetje që thotë, nuk i push të gjëja, edhe po falem dhe nuk po shkëputem. Pra ka momente nga këta le të themi ta harakatçit, që kanë edhe ato momente në tyre të reflektimit të burr. Një lutje, një lexim, një fjalë. Ore, di sa më ka ndodhur për shembull shumë herë më ka ndodhur, më kapin njerëzit të hosh, ke marrë një hutbë sot, ligjërimi i xhumas. Ore sikur ke fol për mua, mos ka thonë njëri që ta marrësh këtë hutbë. Të jap një shembull të fundit fare. Isha para 3 javësh kam marrë një hutbë për pijet alkolike. Mbaroj hutbën dhe vin 2 çuna më takojnë. Selam aleikum, selam. O, ta ke marrë hutbë sot ta? Po thash, ha inshallah mirë. Ora ta unë jam pronari një fabrike vere. Dhe unë tani për ta bërë lidhje kështu, thash ky më tha marrë hutbën për ty sot. Thash më pak jo, fol se do ta marr me vete sot, a? Krisin qeshës pastaj. Okej, tek e teta jemi.